Banka Intesa San Paolo është tërhequr nga plani për të bler kompaninë italiane të sigurimeve Generali prej kohësh në vështirësi financiare. Në këtë mënyrë, Intesa San Paolo jep fund shpresës së qeverisë italiane për t'i dhënë një zgjidhje po italiane e problemit. Prej kohësh gjermanët e Allianz kërkojnë të blejnë Generalin. Faza vlerësuese për të vendosur në rast se banka italiane do të ishte ose jo blerësia zgjati plot një muaj dhe rezultati tashmë është negativ. Huadhënësi italian nga ana tjetër duket se ka plane të tjera dhe që i referohen ekskluzivisht zgjerimit të aktivitetit bankar. Ditën e premte banka njoftonte se do të shpërndante dividend për 10 miliardë euro cash për 4 vite. Ndër të tjera Intesa planifikon të zgjeroj aktivitetin duke ofruar shërbime të vogla financiare, si karta krediti, kredi të vogla personale dhe llogari të thjeshtuara. Iniciativat të tjera i referohen bankingut digital dhe produkteve të tjera.